Fiksno rakale, kjem të kanë, kjem u akonëri, kjem bëllur të rajonëri, më rahamën, u vërë në u të në kasër. Me të pati që në rakale, është gatë vëtë të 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 të. Vam spasibë za të shtore, spomnili balnit në gjë, i pëmagaj që im, blëgadarë, za të sjek balnit në gjë vam. Që në rakale më rahem, o të të në magatë më gjithë për të në gajsë, rajonë, shëtë gojmë që në rakale. Asë rastamisht që sëndës hasnok linek. Shatë kërëm shënë rakalëm. Që në talë në shënë rakalëm.